Rreth orës 22 të së dielës ka rënë zjarr në malin e Manatis në Lezhë. Zjarr fikse dhe forcat e ushtrisë janë angazhuar për shuarjen e flakëve, të cilat kanë qenë aktive gjatë gjithnatës, duke rrezikuar edhe banesat aty pranë. Sipas drejtorit të zjarr fikses në Lezhë, Agustin Pepkollaj, për arsye sigurie janë evakuar disa familje. Situata nga zjarri në Manatis, siç po shikoni, zjarri vazhdon akoma. Janë forcat zjarr fikse, reparti ushtarak që kanë ardhur në ndihmë të para forcat e armatosura, si dhe shërbim pyjor dhe emergjencë civile të bashkisë Lezhë. Ne jemi këtu bashkë me komunitetin për të bërë të mundur që të mos kemi dëm në bazë logistike, pra shtëpia, mos kemi dëm ekonomik. Megjithatë, era nuk është në favorin tonë, ne po bëjmë përpjekje siç po shikoni, megjithatë, çojmë, kemi folur edhe me drejtorin e përgjithshëm të emergjencës civile dhe presim që të ndryhë edhe nga ajri. Zjarri ka djegur rreth 6 hektar me shkurre, ferra dhe pyll pishe. Zjarr fikset ndodhen në vendngjarje, por ndërhyrja është e vështirë për shkak të terrenit. Era gjatë ditës po favorizon përhapjen më shumë të flakëve, ndaj është kërkuar edhe ndryhyrje nga ajri. Në momente nuk ka rrezik për banesa, sepse edhe era që po fryn siç po shikoni është për sipër dhe mendoj që ne të jemi këtu për të bërë të mundur evitimin e gjatë gjarit, cilat mund të ishte katastrofe për njerëzit. Ka 6 hektar, 7 hektar, është deri tani me çfarë shikoj, është një djegje sipërfaqësore sepse edhe era e favorizon për të qenë një djegje sipërfaqësore, pra nuk ka një dëm ekonomik. Por, megjithatë, është një dëm i konsiderueshëm. Pasi, kjo është kurora shumë mirë e cila rrethon Lezhën. Drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile bën me dije se në të gjithë vendin ka shumë vatra zjarri, ndaj bën thirrje ndaj qytetarëve që në rast se konstatojnë zjarre, të njoftojnë më njëherë në numrat e emergjencave civile 112 129.